Po takohemi kështu, tashmë në takimin tonë të përjavshëm në televizionin Proni në Quizin The Game, me mua një koqirën tuaj Teuta Krasniqin. Mirë se erdhët! Publiku, çfar atmosfere, një duar trukitje veç për ju që po e krijoni këtë atmosferë fantastike. Faleminderit shumë që jeni sonte me ne, do të kënaqemi shumë së bashku. Gjithë ju që na keni përcjellur javën e kaluame, e dini që jemi kënaq shumë me dy kandidatët. Ky arktim do të vazhdojnë edhe sonte me dy kandidatë të ri dhe me pyetje të larmishme të ndryshme ku përsëri do të kemi mundësi të mësojmë gjëra të reja cilat nuk i kemi ditur, po ashtu edhe kuriozitete të ndryshme. Para se t'i ftoj kandidatët, më lejoni që të bëj një falënderim për butikun Ted Baker, që gjendet në Albi Mall, të cilët përkujdesen për dukjen time, si dhe grimerën Silvie Geci Hoti me sallonin Glam Corners. Faleminderit shumë. Dhe tani, publiki dashur, shikues të dashur, në nduar trukitje tuaja, i mirë presim në skenë dy kandidatët e këti edicioni. Ata janë Arbër Kukaj dhe Riad Sogojeva. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhë. Arbëri dhe Riadi. Si jeni? Mirë. Mirë, si po ndjeni? Po ju pëlqen ambientin në studio? Po, super. Arbër, ti je nga Prishtina dhe je inxhinieri i softuerit, apo? Po. Po ashtu këtë punë bën edhe aktualisht? Po. Na trego më shumë, sa është egzaltuese? Po. Ti je inxhinieri i softuerit dhe ta kesh pasion matematikën, unë këto se kuptoj, kështu që mundohu me ma spjegu të lutem. Po, në përgjithësi, sektori ICT-s në Kosovë gjithkund botë është në një hav të madh zhvillimi dhe ka perspektivë të lartë. Po, me gjitha të janë edhe sfidat që vinë bashkë me profesionin, përgjithësit, e kështu me radhë që njëtën ko janë sfiduse, për njëtën ko janë edhe shumë emocionuse me punu, me posi profesion të përdishëm, për mi largu monotonit e profesioneve rutinë, se këtu balavaqosh me probleme të reja, është trend zhvillime si për dësh me konë, up to date, kështu. Mirë, po është një profesion që çdo ditë më shumë është i kërkuar, apo? Pa tjetër që po. Do me thonë, ju pa punë, nuk metni. Edhe prej shpis mundeni me punu. Mirë, je i martuar, apo? Dhe ke tre fëmijë. Tre fëmijë. Sa vjet je martu, 18? Jam martu 19, kështu jam bobob 20 vjetë. Do të thëtë fëmijë, çfarë moshe i keni? Antrën, vajzën e madhe, është në klasën e tretë, është 8 vjeqe gjysë. Vajza e dytë është në klasën e parë, është 6 vjeqe tash, dhe djali është i vogël, 7 muaj i ka. E i përshëndesim shumë nga studio, dhe jam e sigur që do të ndjenë shumë krenarë me babin, dhe me gjitha përgjigjet e saktas, naturisht që do t'i apësh. Dhe në anën tjetër time është Riad, Riad Sogojeva, po ashtu nga Prishtina, mirë se erdhe dhe njëherë, Riad, ti e studenti stomatologjisë, apo? Stomatologjisë, po. Tash, je duke punu, diçka? Jo, jam halon studime. Me studime. Mirë po, ke pas një punë të mahershme, apo? A mundesh me nga tregu ma shumë? Kom punua, jo konë, dhe më thonë, në rreth mjekësis, dhe më thonë. Nuk është shumë e një orë në Kosovë, përshkak se nuk është që publik ose popullë nuk është ndjeni për atë punën. Aje qëtë hijgjome, dhe më thonë, mire, dhe më thonë, me largimin e gjaku të pruar, ose gjaku i cili pasi që dhe vdesin e eritrocitet, atë mbesin e trup dhe nuk mund të largun nga trupi, kështu që e mund të hijgjomeve, bëtë largimi i gjaku të pruar. Për sa kohë e ke praktiku? O jem kënë shumë i vogël prej klasës 8. I ke drashigun, dështë ta prej dikujt, ka këtë arë pasioni, apo i ke mësu? Me mjekse e kom dorë gjithë mjekësin, e kështë që më ka lidhë ma shumë puna. Po, mi intereson nga qka je intrigu për me umarë pikrisht me hijab? Po, punar se unë e pej vëzhlisë se më ka pëlqim mjekësia edhe ushtria. Pastaj këm po shumë filma, gjithë sen e këm lidhë me mjekësia edhe ushtri. Masane më ka ro me babën kër këna dollë. Ka po hijgjome, masane më ka pëlqy momente kërë e këm po që është largut hijgjome, e konë diçka interesante për mu, e dhe përse mu s'ta provaj. A the edhe ushtri? Po, më pëlqen edhe ushtria, po nuk jam në ushtri, me mjekësi njerë. Okej, se deri në moshën 25 vjeqare, nëse s'gaboj, mundesh edhe... Po, një ata kjo mjekësi në tani këqyra. Mirë, në regull. Mirë, përveç mjekësis edhe ushtris, ty të pëlqen edhe ledzimi, fitnesi, edhe këndimi, kur jemi të këndimi, qka kime nga këndu sonë të rjat? Masëm gërshta. Qfar zhandri? Po, nuk e fërë të zhandra, ma shumë nga hip-hop, apëtin
Qëto edhe kongë të populore, të vjetra që janë, do ma shumë i këndoj të shpia kur janë veç-vec, si do mas kur bëjt tosh ose diçka. Në tosh, po, në tosh e keni pa, në tosh krejt menojmë që dim me kënu, po me nejti me siguri den me që ekipa që janë, po unë për veti mendoj që fantazi, sepse akustika është ajo që të bën me rrit vetbesimin, apo jo? Mirë, do të këndon për qefi, me siguri edhe në evente familjare kur të mbledheni, apo? Nga një herë. Fitesi, shkon regulesht në fitness? Edhe leximi. Edhe lexoj, po. Lexon. Po lexoj për shkak se mas jam edhe mjeksi, do të shumë më shumë lexuo, kështu. Do të profesionale më shumë. Po, është më shumë profesionale. Mirë, po kthehemi pak te Arbri, kur kemi biseduar si hobi, e ke cek që është hobiot aquascape. Do të thotë aquascape, na shpjego pak, janë ato si akuariume? Po, që përfshihen edhe pjesa e luleve, dheut, edhe drojnëve, kështu me radhë. Domethënë është nivel pak më i lartë se sa vetëm akuariumi, se akuariumi i përmban vetëm pjesë nënujore, do me thonë, lullët, bimët nënujore, peshqit edhe komponente tjera, dërsa në aquascape e ki edhe pjesën nënujore, po edhe atë mbiujore, edhe aquascape është pak më ndërlikum, më komplikum, po është diçka. Është një proces cilin ti duhesh me mbikëqyrë edhe që rritën ato, bim, apo... Praktikisht, prej momentit të krijimit, duhesh me realizu në mënyrën e tillë që ajo mos me dështu, si kur se cila lule, nëse e mbjellë në 10 kesh, ose nëse dhe u ka gurë, ose diçka e tillë, ajo nuk mundet me mbjetu, e njëjta aplikohet edhe këtu. Po qka është një e mirë që procesi i mirëmbajtjes, nëse bëhet që shduhet, atër procesi i mirëmbajtjes është minimal për arsye se ajo është mrena të njëtit ambient edhe e krijon ciklin e vetë për lule, ujë, kështu me radhë. Shumë interesant, do të duhet për kushtim, si kur për se cilën gjatë që na duhet për kushtim për me pas sukses. Në regull, a jeni gati për pytje? Gati. Nuk po ju mundoj shumë me pytje, do të kthehemi për sërit, bisedojmë edhe për gjana të tjera private, të juajat, për familjen, për pasionet, e kështu me radhë. Mirë po tani, për të fillu që ta thejmë pakat okullin e quizit, po fillojmë me lojën e parë. Atëherë, loja e parë ka të bëj me numra, me memorie fotografike, do thosha, quhet mbulojni numrat, dhe për pak qaste lusim regjin që na prezentojnë në ekranet 5 numra. Atëherë po a spjegoj pak lojen. Do t'i keni në ekran 5 numra, të vendosur në mënyrë të rastishme. Ajo që duhet të bëni, është që të mundoheni t'i mbani mend se ku janë të pozicionuar saktësisht ata numra. Në momentin kur ju mendoni se i keni të memorizuar tashmë këta numra se ku janë të vendosur, duhet t'a shtypni gongun. Mirë po kujdes. Në rast se shtypni gongun dhe përgjigja është e gabuar, do të thotë nuk i keni mbajtur në mend gjithë numrat se ku janë të pozicionuar, në mënyrë automatike pikat i shkojnë kandidatit tjetër. Prandaj mundohuni që t'i regjistroni mirë në memorien tuaj fotografike dhe në moment kur e prekni gongun, ato numra do të mbulohen me ngjyra dhe ju do të na tregoni se ku ishin të vendosur. Është e qartë? Rundi i parë ka 5 numra, i dyti po ashtu 5, i treti bëhet pak më i vështirë, kemi më shumë numra. Ju tregoj më vonë sa. Dhe para se të shkojmë edhe me lojën e parë, më lejoni që t'ua spjegoj edhe njëherë gjithë rregullat procesin e lojës. Atëherë njëri nga ju sonte do të jetë fitues dhe fituesi në mënyrë automatike do të jetë pra fitues i shumës prej 100 eurove dhe në moment të përfundimit të lojës fituesi do të vendos nëse dëshiroj që të tërhiqet me shpërblimin e fituar apo dëshiron që të vazhdoj lojën tutje për dy fishim, pra në edicionin arshëm me një kandidat tjetër për 200 euro. Pastaj përsëri nëse fiton mund të vazhdoj lojën për 500 euro, 1000, 1500, 4000, 5000, 6000, 8000 dhe kështu deri në 10000 euro, pra mund të bëhet dikush fitues. Gjithë jeni fitues potencial, se cili që vije këtu është fitues potencial i kësaj shume. Mirë po kjo mbetet ta vendosni vetë në fund të lojës, pra ai që është fitues, është e qartë. Atëherë, rregullat e lojës së parë tashmë i keni të qarta dhe unë lus regjin që t'na i shfaq 5 numrat në ekran. Koncentrohuni. Atëherë, po i shohim numrin 1, 2, 3, 4, 5. Dhe Arbëri e preku gongun me njëherë. Po, Arbër, na trego. Një është e pembe e qeltë, dy është e pembe e mbyllun, tre është e kuqe,
4 është e kaltërt dhe 5 është e verë. Dhe është e sakt. Lumtur. Për 5 sekunda e regjistrove. Mirë, vazhdojmë edhe me raundin e dytë. Tash Riadi është shumë i shpejt. Po Riad? Edhe pora lehtë, po smutam më shumë. Harrove. Numri i parë është ngjyra e kaltërt. Ngjyra e kuqe është e dyshe. Mm-hmm. E verdha është treshe. Purple ose vjollca është katërshe dhe pesë është pink. Regjia, është i sakt. Riadi është i sakt. Mirë. Dhe tani rondi i tretë shkon e bëhet pak më i vështirë, sepse nuk do t'i keni më nga 5 numra, po do t'jenë 9 numra gjithsej. E kjo do t'jetë pak më e vështirë, do t'kërkojmë base kohë më shumë dhe koncentrim më të madhë, mirë po, e di që do t'ja dilni. Shohim numrat. Regjia që ka pas këtë ditë me bo, jo... Riad? Pa. Bulla numrat! Nishë është e verdha, e kaltët e dyshe, e bordha është treshe, katërshë është e kafta, pesë është e kuqja, gjoshe, është e zeza, shtoqë është e pempja dhe përpëllë është e nonqe. Jo, te që më falë, e verdha është nonqe. Terit e 4 që po thëtë regjia super kem, ande aty pas ka ndodhë një devim i vockël. I shohim, shfaqim numrat. Ku pas ka ndodhë gabimi? Terit e 4, 500 nuk ka qeni kaf, do të ka qeni gjelbër, aty më duket ka qeni ajo. Mirë po, prap mirë, shumë mirë në fakt. Mirë, kështu me ndu që atë kohës kur i thëjshë me ka shpejtësi, me siguri edhe me dhëmë kur ponon kështu e ki nishi, dyshi, treshi, katëshi, ashtë pak jo dhe vërmin profesional, i kime ndu si kur blombat, ku kemi qitë, 5, 6, 6. 3, 4, 5, 6. Mirë, atër në raundin e tretë në mënyrë automatike i shkojmë pikët e Riadit Arbrit, kështu që vazhdojmë me lojën e ditë. Tani kalojmë në lojën e dytë e cila quhet e vërtet e gabuar. Do të thotë, do të keni nga një pyetje dhe ju do të tregoni se është e vërtet apo e gabuar. Edhe e gabuar nga njëherë është e sakt, këtu në këtë lojë, kështu që me ndohuni mirë. Jeni gati? Po. Në regull. Atëherë, shohim pyetje në ekran. Veza e freskët zhytet në ujë, ndërsa ajo e ndenjur në tonë. Dhe arbri ishte shumë i shpejt. Po arbër, kjo është e vërtet, apo është e gabuar? Veza e freskët zhytet në ujë, ndërsa ajo e ndenjur në tonë. Mendoj se është e gabuar, sepse veza e freskët qëndron mbi ujë, ndërsa ajo e ndenjur zhytet. Kështu që kjo për... është e gabuar. Në fakt, është e kundërta. Këtu është tjetra dhe unë, për shfrytëzoj rastin, madje edhe shumë nga ju kur përgatisni vezë, e nuk i keni nga njëherë jo në ato vezët me afat, mirë po nga njëherë kur i marim vezët pa afat, gjithmonë për ta ditur se është veza e mirë, merë një gotë ujë, një gotë, mbushëni me ujë, fuseni vezën mrenda. Nëse veza qëndronë poshtë, është e freskët. Ndërsa nëse veza në tonë rinalt, ajo vezë duhet të hidhet sa më parë. Dhe kur i zinë vetë, ato shkojnë poshtë, shtu që... E pra, mirë, atër në mënyrë automatike, pikët tuaj shkojnë me Riadit. Uri me Riad. Në regull, mirë, mësuam diqka të re. Vazhdojmë me pyetjen e dytë. Ndodh që oqeanet të qëndrojnë të qeta. E vërtet, gabuar. Po, Riad? Sa kum lexuar dhe kum po dokumentare, nuk është gjithmonë që oqeanet do të thonë janë në lëvizshmëri, kështu që është do të thonë e vërtet. Qëndrojnë të qeta oqeanet. Dhe përgjigja është e gabuar.
Do të thot, oqeanet nuk qëndrojnë të qeta asnjëherë. Si Dodo, na, do qëndrojmë qetë, as kur flajmë, bile. Mirë, interesant për zhvillohet kjo loj. Pik të tua i shkojnë arbre, do të tjeni një farë ping-pongu pëndodhë këto. Po falim pik, kemi bol, ma voni mbledhim për veti. E, po mirë, vazhdoj me pytje në tretë. Shojmë pytje në tretë. Kur kuajt vrapojnë, të gjitha këmbët undohen nga toka. E vërtet, e gabuar. Periodi ishte i shpejt. Sa kum po filma, dokumentare, vizatime ose video sa i përket kuajve, dhe më thonë, ka mundësi që kuajt edhe çdo gjallëse që janë me 4 këmbë, nëse vrapon shumë shpejt, atë ka mundësi që për një sekond, ose qindrat sekundë mos me prekëm tuk, kështu që i bjen që mundët me kon najer. Ashtu pra, dhe je i sakt. Kur kuajt vrapojnë, të gjitha këmbët undohen nga toka. Për një fragment, të sekundit, e vogël, mirë pa jo ndodhë. Mirë, bukur, vazhdojmë me pyetjen e katërt. Ate, Venezuela ka rezervat më të mëdha të naftës në botë dhe arbrishte i shpejt si era. To është e vërtet, Venezuela ka rezervat më të mëdha të naftës në botë. Dhe je i sakt. Çuditërisht, po, me 303 miliard barela, ajo është vendin e parë në botë para Arabisë Saudite, e cila ka 267 miliard barela. Dhe je i sakt. Mirë, vazhdojmë me pyetjen e 5 dhe pyetjen e fundit për këtë rubrik. Kutia e zez në aeroplan ka ngjyrë të zez, e vërtet e gabuar. Arbër? Kjo është përgjigje e gabuar. Në fakt është ngjyrë e dhezon, është e portokallt ose e kuqe, në mënyrë që mu vrejt momentin që ndodh në aksident dhe mu gjetë më lehtë. Përgjigje e gabuar, por e sakt, do të thotë. Je i sakt, është e gabuar dhe shpjegimin që e bëre ishte me të vërtet shumë i mirë, sepse po ka ngjyrë të portokallt që të bie më shumë në sy. Faleminderit shumë, Arbër. Ishte i sakt, faleminderit Riad, dhe ne bëhemi gati për lojën e tretë. Okej. Loja e tretë quhet Shteti X, Qyteti X dhe Personazhi X. Atëherë, ne do t'i paraqesim në ekranet tuaja nga 5 fakte, së pari për rubrikën e parë, pra për Shtetin X, natyrisht, një nga një. Do të fillojmë duke paraqitur nga një fakt, nëse ju do të dini ta identifikoni atë fakt me për cilin shtet është fjala. Do të vazhdojmë me 2, 3, 4, 5, dhe ai që do të jetë më i shpejti, natyrisht, ta prek gongun dhe ta thot emrin. E njëjta do të ndodhe dhe me qytetin dhe me personin X. Jeni gati? Po. Është e qartë? Po. Në rregull. Atëherë lutim regjin që t'na paraqes faktin e parë për Shtetin X. Konsiderohet prej vendeve më të vjetra me qytetrim në botë. Mirë, mund të vazhdoj me faktin e dytë. Mësoni edhe ju, ndëgjoni me vëmendje. Ka sipërfaqe pakës më të vogël se vendi ynë, dhe është i vetmi vend në lindjen e mesme që nuk ka shkretëtir. Interesant. Base mund të vazhdojmë edhe me faktin e tretë, apo? Po më ne e ditë që vazhdojmë. E ditë veç po vazhdojmë. Do me thonë pepresim edhe faktin e tretë që mu siguru. Mirë, jad, mirë, nuk po donë më me gjujtë rjadi vota kështu pik me falë. Mirë, vazhdojmë me faktin e tretë. Ka qeni sunduar nga Fenikasit, Akadianët, Egjiptasit, Hititët, Babilonasit, Persët, Grekët, Romakët, etj. Tutje. A i ki prej gongun? Jo. Arbër, vazhdojmë me faktin e katërt? Vazhdojmë. Tash ja kemi përzi pak rjadit. Vazhdojmë? Vazhdojmë. Me faktin e katërt? Është vendlindja shkrimtarit të njohur Khalil Gibran, si dhe shumë stilisteve të njohur të modës.
Khalil është. E ka edhe një K për para kë shkrimtari. Lindja mes. Ashtë shkrimtar shumë i vjetër. Votimet e ti kanë qenë në vitin 1800 diçka, kështu që është shumë i vjetër. Mirë, vazhdojmë edhe me faktin e 5, për besoj që kjo do tjetë... Do t'a letësoj pak gjithë procesin e zbulimit të shtetit X. Kryeqyteti i ti njihet si Parisi i Lindjes. Njihej si Parisi i Lindjes. Regjia, që ka ndodhë nëse nuk e prej kërkush gongon? Kur gjosë ndodhë? Më thonë, me si mbarazim. A i marë pikë tonë? A mujmi marë pikë tonë? Okej, mujmi marë pikë tonë. A di, jo për një sen, po e di për gjigjën. Para, me ndoje një publik i dashur, kur shkoni në shkollë mu pytë, mi pas ju për gjigjën, së shtë si korone. Pesë që të vargë. A këshit pas qef? Mira, kemi ndo një për gjigje, apo pesë? E po të një... Me në uva, po tash me shtë dy tjerat më ka huqë. Një hint me au jep, Beirutin e ka kryet qytet. Beirutin? Tash, ku që prej ku i pari? Që keve pos po bën drita. E zë, si ka bo drita, rrymën se kemi mirë këne në anë në djatë diqka. Preke, një anë në djatë, preke? Jo, mirë është, rjadë, arbre, ka prej i pari. Po, arbre. Po, mendoj që është Libia. Falemderit. Libia... Jo, Libia është shumë e modhe. Ma e vugës e Kosova, tha. Mune me konë Palestina. Konë e pati ti? Për Palestina, konë e në. Në është Libani. Libani? Pak më i vongëll. Libani. Libani. Në regull, vazhdojmë me qytetin X. Pikë ti mure unë? Unë i marë pikët. Se e di përgjigjën. Mirë. Filloj me faktin e parë për qytetin X. Besoj që keni me pas ma letë me gjithë qytetin X. Ka qenë qyteti i parë në Europë me sistem të tramvajit. Vazhdoj me faktin e dytë, se po a lexoj gjuhën e trupit kështu që... Vazhdoj. Jo mjaftueshëm, vetëm një fakt. Shkojmë me faktin e dytë, është qyteti i burekut, baklavas, qofteve dhe sevdalinkave, kush? Êshtë... Istanbul është? Ose është... Në kish kur përmerë... Në Tërqia, është në Tërqia. Pak ma i... Qështë tha? Qëtë në Tërqia. Hajde pikëqyrim edhe faktet tjera, po... Për mëse baklava... Bureku, presit përmenët bureku, dihet që... Hajde vazhdo edhe një? Baklava ta ka përzitu, pak baklava ta ka që në Turqi. Ama ti u da është munal të bureku, të qoftet, njëci e Rusalemi e Evropës. Vazhdoj me faktin e 4, se pra pik pimarune po knaqna. Në këtë qytet ka ndodhur atentati që nëziti luftën e parë botërore. Dhe fakti i 5, mënimi e 1984 ka qenë një koqeri lojrave olimpike dimrore. Dhe është Sarajeva. Sarajeva. Ku ka burek ma t'njërë si në Sarajevo, është ti njoftu, ndo me thonë, veç, aja njësët mund t'u? Më thonë, qëta është ti? Baklava. Baklava, bureku, për menëm pak si shumë. Mirë, pikët shkojnë për Arbrin, ja këtheve pikët, kështu që Arbër, urime. Faleminderit. Edhe ka një burek me pas, kush se kish pas, po nejse. Mirë, vazhdojmë me personin X, shohim faktin e parë. Është anëtari Akademisë Franceze të Arteve dhe Shkencave që nga vitin 1996. Në të dhejmë vetë kilin? 2000 e. 2000 e? Një të baj gare? Okej, 2000 e. Paramënëje, 2000 e që ata që janë të rriton. Ty së pëtë, hajtë pëtë pësë. Kur kilin? 96? Jo, 93. 93. 93. E, po mirë, ta shveç po një nga marahat, 2000 nesh. Mirë, vazhdojmë me faktin e dytë.
Frymëzimi djalëshare quhet përmbledhja e parë me poezi që e botoi në moshën 18 vjeçare. Ka kishim përmendur një titull tjetër, e kishit gjetë kështu, me të parën. Mirë po, me qëllim kemi gjetë diçka shumë të hershme. Vazhdojmë me faktin e tretë. Shpesh herë është krahasuar me Kafkën dhe Orwellin. Franz Kafka. Besoj që shumica e shikuesve që tashmë po na përcjellin, ndoshta gjeneratat më të vjetra si 2001-shat. Mirë, shkojmë me faktin e katërt. Veprat e tij janë të përkthyera në afro 50 gjuhë të botës. Ka e kemi. Që është përkthyer në afro 50 gjuhë të botës. Unë jam shumë e sigurt që me faktin e pest, edhe zot shtemalit me i pyyte din për këndë është fjalla, po hajde po mundohemi ta kuptojmë, a kemi ndo një përgjigje? Jo, shkoj me faktin e pest. Prej çmimeve prestigjioze të letërsis i mungon vetëm çmimi Nobel. Shqiptar. Shqiptar? Shkrimtar. Shumë i njohur. Shqiptar? Po, po, shqiptar. Është Ismail Kadareja. Ismail Kadareja, po ku je deri tani? Kadasit francezë. Mirë po. Eri, o adit ju ka përci se kam ndu që jemi të folë për ndonjë shkrimtar francez, me që kemi të regu që është antari Akademisë Franceze. Kështu që ajo është fakt. Është antari Akademisë Franceze, fjalla është ishte për Ismail Kadaren. Dhe Riadi ishte i sakt. Mirë, faleminderit shumë, kjo ishte loja e tretë dhe ne bëhemi gati për lojën e katërt. Dhe para si të filloj me lojën e katërt, Lus Regjin që ta i prezentoj edhe pikët e Arbrit dhe Riadit. Të shohim pikët sa i kanë grumbulluar. Dhe janë shumë afër, Riadi me 25 pik, Arbri 30 pik. Do me thonë, Riadi ka fillu me gjujtë, kështu pik një herë tash, ka vendosë mi majtë për veti, edhe Arbri ka qenë shumë i koncentrume dhe shumë i matëm, kështu që mendoj që është që kanë regull me pik. Vazhdojmë tutje, endë është herët, jemi në mes të lojës, dhe rezultati mundet edhe me ndryshu. Mirë, shkojmë me lojen e katërt. Loja e katërt janë filmat. Ajo që mua më pëlqen. Do t'i kemi 5 filma, mirë po për se cilin film do të shfaqen nga 3 fotografi, e para, e dyta, e treta. Dhe në bazë të fotografive ju do të mundohani t'a gjeni se për cilin titull është fjalla. Jeni gati? Shikoni filma? Arbër? Kiko? Kiko po, po me emërtimet e të në problem që... Aktorët, sa e një? Aktorët paka shumë. Paka shumë. Ma shumë i një aktorët e huj, a shqiptarët? Po, shqiptari një ma shumë, kështë me mëndë djemë. Përshamu me pasqitë seriale, shqiptari ja kështë që luga, Ra. Po, besoj që bo. Okej, Riad, sa për cilë të filma? Nuk qyri shumë. Jo, a? Jo, masë me mitë. Parë më notë kështë qenë që ke rubrikë me muzikë. Shko një pari, a po? Po. Në regullë, përshojmë. Ndo shta të të qëllojnë edhe filma cilë të keni parë. Nëse jo, atër do të keni mundësi që të njoftoheni, sepse filmat e përgjedhur janë filma super të mirë, fantastik dhe keni mundësi që pastaj shkojnë edhe të shihni. Shkojnë me foton e parë të filmit të parë. Rëm për pëm. Po ju thët diçka kjo foto? Me luft diçka ose u gërët. Diçka po luftojnë, diçka kalablak, kohë e vjetër. Po e shohim foton e dytë që ndoshta me pas pak më të letë. Një pamje shumë e bukur një nga personazhet e filmit. Kjo është të edhon emrin e filmit për pak. Dhe do me qëkesh të e plesu, mirë. Shohim edhe foton e tretë, sa s'këm shkretu në njësar, mirë. A, come on! Kjo serial i famshëm. Nuk është, i thonjë njerë serial, po është trilogi, është sequel. Aha, o, që shënë pa të amë, bre. Do me thonë tri pjesë
të filmave. Hajde! Hajde, Lord of the Rings? Yes!